Më 6.5. të vitit 2019 është poshtu, është deponuar një paraqitje anonime në lidhje me punësimin e të afërmve të një ish funksioneri, realisht ish drejtori, të një shoqate aksionare me kapital shtetëror për 4 raste, pra të afërm të ti të punësuar në prokurinë speciale, por vetëm një është përmendur me emër, dhe për atë person janë kërkuar të dhëna lidhur me procedurën e punësimit në prokurinë speciale, informata që është këthyër nuk është precizuar si pas tyre emri, pasi për një germ dalim në emër, mendohet se mund të mos ishte i njëjti person, dhe kanë kërkuar që t'i precizojmë të dhënat, ndërsa ne kërkesën e kemi bërë ashtu siç ka qenë shkruar nga ana e paraqitësit, dhe procedura e tillë vazhdon, që do të thotë ne presim prej tyre të dhëna pas precizimit të kërkesës nga ana jonë.